Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Bashkoni tre të verdha veze me vaj ulliri dhe mbajni në kokë për 15 minuta. Ja se çfarë do t'ju ndodhë. Të gjithë duan flokët e gjatë dhe me shkëlqim, dhe të fortë si në reklamat në televizione. Por në realitet, për të pasur flokë të tillë, duhet të bëhen disa sakrifica. Duhet i kushtoni vëmendje të madhe flokëve. Fortësia dhe dëndësia e flokëve ndikohet kryesisht nga gjenet. Por kjo nuk do të thotë që ju nuk keni nën kontroll flokët tuaj. Ka shumë receta dhe përbërës në farmaci për të forcuar dhe për të trashur flokët. Por jo të gjitha këto receta ose përbërës funksionojnë në mënyrë më të mirë. Ne kemi përshkruar disa mënyra të thjeshta që do ju arrisin flokët tuaj në mënyrë natyrale dhe në kushte shtëpiake. Mos i lani flokët çdo ditë dhe zvendësoni shampo në zakonshme me shampo për flokë të thatë. Larja e përditshme e flokëve largoni yndyrat natyrale nga rrënjët e saj, të cilat janë thelbësore për forcimin e flokëve. Prandaj është mirë që të shmangni larjen e përditshme të flokëve. Mos e përdori tharsen për flokët. Shpesh ne i thajmë flokët me tharse flokësh, sepse është një zgjidhje e thjeshtë dhe e shpejtë dhe mbi të gjitha praktike. Por nëse doni të forconi flokët, duhet të shmangni këtë zakon. Është më mirë t'i lini flokët tuaj të thajë natyrshëm, gjithashtu shmangni e kurosjen me pajisje që lehtë mund të çojnë në rënje, dëmtime dhe prishje të tyre. Hani ushqime të pasura me acide yndyrore omega-3. Flokët e fortë dhe të shëndetshëm shpesh janë një reflektim i ushqimit që hamë. Kur përmendëm sakrificën më lart në këtë video, nuk kuptuam pikërisht këtë. Nëse dëshironi të forconi flokët tuaj, këshillohet që të shmangni ushqime të pastra me sheqer dhe ushqime të shpejta dhe të përpunuara. Zvendësojeni ato me ushqime të pasur me yndyrë dhe omega-3, si arrat, farat e lirit, salmoni, qumshti dhe avokado. Bëni një maske natyrale të flokëve në shtëpi. Një maske një ore flokëve e bërë nga e verdha e vezës dhe vaj e arrës, sidomos jarrës e kokosit, është i njohur për të gjithë. E verdha e vezës përmban shumë proteina, që forcojnë gjëndrën e qimeve të flokëve, kështu që në shumicën e rasteve funksionon dhe rezultatet janë të dukshme brenda disa javësh. Gjithçka që ju duhet të bëni është të përzieni 3 të verdha të vezës dhe 3 lugë vaj kokosi dhe t'i vendosni në lëkurën e kokës dhe në rrënjët e flokëve. Lejeni të veprojë për 15 minuta dhe më pas shpëlajeni kokën me ujë të ngrohtë. Në mënyrë që të lani të gjitha papastërtitë që do të lërë veza dhe vaji kokosit. Flokët të butë, të shkëlqyeshëm dhe të shëndetshëm. Vaji ulliri dhe verdhë veze, e pasur me proteina dhe vitamina dhe acide yndyrore, supernatyrale. E verdha e vezës i bën flokët të butë, të shkëlqyeshëm dhe shumë të shëndetshëm. Njëkohësisht ndihmon shumë edhe në rritjen e tyre. Vitamina A, D dhe E ndihmon në parandalimin e rënjes së flokëve, ndërsa vitamina D ndihmon në rritjen e tyre. Vaji ullirit gjithashtu i forcon dhe i zbut flokët, duke e bërë këtë përzierje ideale, sidomos për flokët e thatë ose të dëmtuar. Përzierja e të gjithëve bashk shërben edhe si një lloj pilingu, i cili ndihmon në pastrimin e skalpit, por edhe ruan ngjyrën e flokëve. Përzieni 2 të verdha veze me 2 lugë vaj ulliri. Pastaj, aplikojeni përzierjen dhe hollojeni në gjysmë gote me ujë. Të gjithë masën pasi ta keni përzier mirë, e përhapni në të gjithë lëkurën e kokës. E mbani afro 20 minuta dhe pastaj i lani flokët si zakonisht. Por sa herë duhet ta përdorni? Është një trajtim shumë i mirë për flokët dhe shumë i shëndetshëm. Megjithatë, është mjaftueshëm një herë në javë ose 2 herë në javë, të paktën çdo muaj, për të marrë të gjitha përfitimet e mundshme nga veza dhe vaji ulliri. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Shumë prej vajzave dhe grave e gjenë veten gojapur dhe ndrimtare për para reklamave për flokë të bukur, të dendur, voluminoz e plot shkëlqim.
Ndonjëherë këto flokë duke një ëndre pamundur, e me gjitha të, shumë prej jush nuk e din sekretin se pas një floku të shëndetshëm, qëndron edhe kujdesi. Një prej ushqimeve më të mira për flokët është veza. Ajo është e pasur me proteina, minerale dhe vitaminat të kompleksit B, që janë thelbësore për shëndetin e flokëve. Këto ushqime janë kontribues të drejtë për drejtë për rritjen, volumin, shkëlqimin dhe ndëndësinë e flokut. E bardha e vezës është zhburimi më i pasur proteinës, magnezit, kaliumit, riboflavinës, të gjitha këto përbërës japin një ndihmë të madhe në rritjen e flokut. Megjithatë, e bardha e vezës nuk e zbut flokun si e verdha e saj. Kjo e fundit është një burim më i pasur i vitaminave të kompleksit B dhe acidit folik. Ajo përbën një alternativë të shkëlqyer për njerëzit me flokët të thatë. Kombinimi të dyjave rekomanduhet për njerëzit që kanë flokët normal ose mix. Maskë me veze për flokët normale. Përzieni një veze të plotë me një lugë gjethe me vaj udhiri dhe lueni flokët në tërësinë e tyre. E mbani maskën për 20 minuta dhe më pas lajni me ujë të ftohtë. Këtë maskë mund ta bëni 2 herë në javë. Ajo ruan ekuilibrin e yndyrës së flokut dhe përmirëson rritjen e shëndetshme të tij. Maskë për flokët të thatë. Për këtë maskë ju duhen 2 të verdha veze dhe një lugë gjethe me vaj udhiri. I lueni të gjithë flokët dhe mbajni maskën për 20 minuta. Më pas lajni me ujë të ftohtë dhe aplikoni zbutës. Maska duhet përdorur të paktën 2 herë në javë. Floku do të jetë i butë ndërsa skalpi do të marrë ushqyesit e nevojshëm. Maska për flokët të yndyrshëm. Për këtë maskë duhet të përdorni të bardhën e dy vezëve dhe sipas dëshirës një lugë gjethe me vaj ulliri. I përzieni së bashku dhe lueni flokët. Maska duhet mbajtur për 20 minuta dhe më pas floku duhet larë me ujë të freskët. Kjo maskë u jep flokëve volum dhe i zbut ato. Maskë për rritjen e flokut. Përzieni të bardhat e dy vezëve me 2 lugë gjethe me gjel aloe vera. Mbajeni maskën në flokë deri në 60 minuta. Më pas flokët i lani me ujë të freskët. Maskë me vezë dhe banane. Fusni banane në një mikser, shtoni një vezë të plot dhe pak vaj udhiri dhe i përzieni derisa të përfitohet një maskë kremoze. Aplikojeni maskën në rrënjë dhe gjatësinë e flokut dhe e mbani për rreth 20 minuta. Më pas e lani me ujë të freskët. Kjo është një maskë perfekte për flokë të thatë që duan volum. Maskë me lëngë çepe dhe vezë. Për këtë maskë ju duhet një lugë gjethe me lëngë çepe dhe dy vezë të plota. I përzieni së bashku dhe maskën mbajni për 30 minuta. Lëngu i çepës do të ndihmojë në rritjen e flokut dhe në prodhimin e kolagjenit. Flokët të butë, të shkëlqyeshëm dhe të shëndetshëm. Kreçka ju duhet është vaj ulliri dhe e verdha e vezës. E pasur me proteina dhe vitamina dhe acide yndyrore gjithashtu. Super naturale, e verdha e vezës i bën flokët të butë dhe të shkëlqyeshëm dhe mbi të gjitha shumë të shëndetshëm. Por njëkohësisht e verdha e vezës ndihmon shumë edhe në rritjen e tyre. Vitamina A, vitamina D dhe vitamina E ndihmojnë në parandalimin e rënjes së flokut, ndërsa vitamina D ndihmon në rritjen e tyre. Vaji i udhirit gjithashtu i forcon dhe i zbut flokët, duke e bërë këtë përzierje ideale, sidomos për flokët e thatë ose ata të dëmtuar. Përzierja e vajit të udhirit dhe të verdhës së vezës së bashku shërben si një lloj peelingu, i cili ndihmon në pastrimin e skalpit, por edhe ruan ngjyrën e flokut. Receta për këtë është të përzieni të verdhën e vezës me 2 lugë gjethe vaj ulliri. Pastaj, hodhojeni përzierjen në një gjysmë gote me ujë. Të gjithë masën pasi ta keni përzierë mirë, e përhapni në të gjithë lëkurën e kokës. E mbani aty për rreth 20 minuta dhe më pas pastroni flokët si zakonisht. Por sa herë duhet të përdorni këtë maskë? Është një trajtim shumë i lehtë dhe i thjeshtë për flokët dhe mbi të gjitha është shumë i shëndetshëm. Megjithatë është mjaftueshme ta përdorni këtë recetë të paktën 2 herë në javë. Pasi të përdorni recetën rregullisht, me një herë do të vini re ndryshimet e flokut tuaj. Do të keni flokët të shëndetshëm, të butë dhe të gjatë, dhe mbi të gjitha plot shkëlqim.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like, do t'a shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.